Por zonja po zotri, se sot Partia Demokratike realisht si të faktoj dhe me datën 7 korrik është më fuqishme se ndonjëherë më parë. Tani, deputet e grupit parlamentar të Partisë Demokratike janë të ftuar të bashkohen me Partinë Demokratike dhe të heqin dorë nga lojrat e turpshme që bëjnë si veglat e dirams ku i vendosi Lulzim Basha. Unë kam tolerancën time, unë kam absolutisht i ftoj me zemër të hapur, por u them prapë sot këtu para jush, se gjithë Shqipëria i shikon, kur ata pas një mandat partije bën shtojt e grupit parlamentar të Lulzim Bash, të Edi Rams. Ata sot, në qofë se gjerë dje, me të vërtet mund të mos ishin të bindur për lidhjet që kishin me Lulzim Bashën, saj ishte një pengje Edi Rams, besoj se sot nuk ka shqiptar, që nuk e kupton se Lulzim Basha ishte marrë peng me dosje ruse nga Edi Rama. Dhe jo vetëm kaq. Atëherë, mirë pres se cilin prej tyre ti bashkohet grupit. Sikundër mënyra absolute, asnjë tolerancë nuk do të ketë në bashkëpunimin e cilit do prej tyre me Edi Ramën. Altin Mashi, përshëndetje doktor, si e shpjegoni që ne emigrantët paguajmë 65 euro siguracion për një qëndrim një mujor në Shqipëri në vend lindjen tonë. A është një vjedhje ndaj nesh nga ana e kompanive të siguracioneve? Është një vjedhje e turpshme, e cila u vendos nga Edi Rama dhe Altin mund të rikujtoj ju se para vitit 2000, në vitin 2006, një nga vendimet ka qenë heqja e kësaj takse mbi emigracionin dhe ata që hynë në Shqipëri. E rikthej Edi Rama do ta heqë përsëri Partia Demokratike në pushtet. Kujtim Mehmetaj, profesor Sali Berisha, respekt për ju në qofë se vinin pushtet, qëfar do të bëni për statusin e minatorit? Ju përshëndes nga Italia. Përshëndetje Kujtim, ju falenderoj për pyetjen. Ju garantoj se do të jetë një nga ligjet e para që do të votohet në bashkëpunim dhe do hartohet në bashkëpunim me sindikatat e pavarura të Shqipërisë. Ja, presim pyetjen tjetër. Luftim Koka, janë mbi 80.000 të moshuar në prag të pensionit, të cilët nuk i kanë të grumbulluara vitet pasi kështu punua në kohën e munizmit. A mund të bëhet një ligj për këta persona, mos meren me gjyqje? Do ketë një ligj tjetër Kujtim, dhe ky ligj do tjetë minimumi ekonomik për çdo shqiptar. Minimumi ekonomik në këto rast është gjithnjë qartësisht shumë më i lartë se sa pensioni i tyre. Sikundër, çështja e tyre do shikohet me përparësi për të zgjidhur. Por ne me minimumin ekonomik synojmë që asnjë shqiptar të mos ketë më problem ushqimin, veshjen, mjekimin, transportin dhe kujdesin shtetësor. Tani një pyetje nga një grup në Facebook, studentët denoncojnë, quhet grupi. Doktor, përshëndetje, cili do të jetë plani për studentët? Si do ta frenoj Partia Demokratike ikjen e të rinjve? Si do t'i mundsoj kushtet që të qëndrojnë këtu? Janë lodhur, doktor, duan vepra dhe jo të rinj dhe jo fjalë dhe premtime boshe. Ju përshëndes të dashur studentë dhe student. Mund të them me të tjerë të sigurt se problemet tuaja do të jenë një përparësi madhore konkrete për Partinë Demokratike. Së pari, do bëjmë gjithçka për shkollimin tuaj. Së dyti, do të përgjysmohen dhe ulën akoma më tepër çdo tarif e juaja për shkollim. Së treti,
do të rriten bursat për studentët së katërti, mesatarja do shkoj aty ku ka qenë, nuk do jetë një shpat demokleu për të mbyllë dyrë të universiteteve shqiptare mesatarja. Do bëhet gjithçka për krijimin sa më shumë të vendeve të punës, për nëzitjen e biznesit të trive, për kualifikimin e tyre, për arsimin e tyre profesional. Pra, ne e bazojmë premtimet tona të dashur studentë dhe student, edhe në arritje që kemi patur. U rikujtoj këtu se në vitin 2005, Shqipëria kishte gjithsej 12 student për 1000 banorë, dhe arriti në vitin 2011-2012 në 50 student për 1000 banor. Sigurisht që kishte probleme cilësie, por natyrisht mundësit edhe dyrët e universiteteve ishin të hapura, po punoj me intensitet për krim, vendësh pune, mundësish, biznesi e të tjerë. Gjezmi Dika, përshëndetje doktor, si e komentoni takimin e zonjës Kim me zotin Meta Dje? Gjezmit përshëndes për zemërsisht. Një takim normal i një i ambasadore së Shteteve të Bashkuara me një partner të Partisë Demokratike. Aqif Lami, ne jemi të shpërngulur nga ujmbledhësi Bovillës të vendosur që në kohën tuaj kur ishit presidenti Republikës 96-97, në eksperimentin bujqësor, Institutin Eksperimentin Bujqësor. Ti na plotësove të gjitha kushtet që ne kërkuam, por Rilindja i ka marrë bashkë me Rakip Sulin në Shembën Gjimnazin Sulejman Elezi, Gjoja nga Tërmeti, dhe tani thonë që ka dalë një pronar. Na blokuan spitalin, ka 4 vite mbyllur. Gjoja do të rregullohet, por nga një javë e shembën krejt. Deshën që edhe shkollën e re e Azem Ajdari, që e ke promovuar kur ishte kryeministër, deshën t'i shpërngulin nxënësit tek shkolla që ndërtoi Erjon Veliaj në institut. Qendresa e demokratëve dhe e popullit pa dallim u tërhoq Rakip Suli dhe nxënësit zhvillojnë mësim aty. Doktor, edhe shtëpitë ndërtuara nga shteti demokratëve ju nxjerrin pronar socialistëve. Ju kanë dhënë leje ndërtimi, me respekt, Aqif Lami. Kjo është një luftë e pastër klasash e një grushti hajdutësh, të cilët në rrafshin e arsimit e rikthyen kamzën në qytetin me sistemin arsimor më të shkatruar në Europë dhe në botë. Ju garantoj, i ndëruar, se nuk ka qytet tjetër ku në Europë ose në botë që të ketë mësime me tre turne si që kishte Kamza para vitit 2005 dhe si që rikëthyën tani në vitin 2022 për shkak të dëmtimeve që bëri Tërmeti, për shkak të prishjes së shkollave me korrupsion për të ndërtuar objektet të tjera, ose për të vjedhë duke ndërtuar shkolla me çmim të 5 fisht apo 4 fisht, si që thoni ju, donë sigurisht sepse a i mbush gjepat, se me ligjë trulli i shkollës është i paprekshëm. Pronarit rikthehet dhe i ipet me çmimin e tregut, i paguhet trulli, por shkolla nuk preket kurrë. Ndaj dhe këto janë vetëm vjedhje që Rakip Suli, Erjon Veliaj, bëjnë ndaj banorve të Kamzës. Ndjej kënaqësi që zbashku me ju, zgjidhem në mënyrë dinjitoze problemet e krijuara nga zhvendosja juaj nga diga e Bovillës, ju garantoj se do marrë fund dhe fëmijët tuaj,
si kundër vepruam me shpejtësi, shumë shpejt do të shkollohen një lloj si fëmijët e qyteteve tjera të Shqipërisë. Por unë u bëj thirrje ju, u bëj thirrje, të organizoni protestat fuqishme, të nërmerni të gjitha aktet e një revolte paqësore kundër këtyre hajdutve që po vjedhin në kurriz, që janë dhe më të këqij se tërmeti për shkollimin e fëmijëve tuaj. Mos lejoni këtë katandisje, sepse është tmerrësisht e dhimbshme, kur unë mësova se u rikthyen turnet e treta në qytetin e Kamzës.